Kjara I thot miru papshim emisionit dhe saj kepi I yjeve. Ja ku do të shohim sërish moderatoren e ambël. Misionit kepi I Vipave I ka ardhur fundi edhe këtë gjë. Ne e ka treguar vetë Kjara Tito në postimin e saj të radhës, pasi dita e djeshme ka qenë puntata e fundit e emisionit dhe saj, I cili është transmetuar në Top Channel dhe zhvilluar në Antalya të Turqisë. Ndërkundër të tjera, thuhet se Kjara Tito tashmë do të marrë një tjetër emision në Top Channel I cili do të moderohet nga jo vetë.